Ky psalm na paraqet mbretin që Perëndia ka vendosur dhe na mëson se çfarë qëndrimi duhet kemi ndaj tij. Atëherë, kush është ky mbret? Në vargun 2, shprehja i vajosuri në hebraisht është Mesia, ndërsa në greqisht është Krishti. Mbreti që paraqitet në këtë psalm është ai që ka autoritet mbi gjithë botën. Ai ka pushtetin të gjykojë dhe të rrëzojë të gjitha kombet, dhe ata që ngrihen kundër tij do të përfundojnë në shkatrim. Prandaj, ky mbret nuk mund të jetë Davidi. Edhe pse Davidi ishte një mbret që Perëndia e përdori në mënyrë të fuqishme, ai kurrë nuk pati autoritetin të sundonte gjithë botën dhe të gjykonte kombet. Për këtë arsye, Dhjata e Re e citon këtë psalm dhe dëshmon qartë se ky mbret është Jezu Krishti. Davidi, i frymëzuar nga fryma e shenjtë, profetizoi për Mesin Jezu Krishtin i cili do të vinte. Dhe, sipas këtij premtimi, Perëndia e dërgoi Jezusin si mbretin e vërtet të botës. Jezusi vdiq në kryq, por u ringjall ditën e tretë. Më pas u ngjit në qiell dhe edhe sot është ulur në të djathtën e Perëndisë, duke sunduar mbi gjithë botën si mbret. Gjithashtu, Jezusi do të vijë përsëri për të gjykuar të gjitha kombet dhe popujt. Prandaj, ne duhet ta pranojmë Jezusin si mbretin ton. Ai që e pranon Jezusin si mbret e nderon atë dhe jeton në bindje ndaj fjalës së tij. Ky është qëndrimi i duhur i atij që jeton nën sundimin e Jezu Krishtit.